Se një mënë rade më këni. Mënë rade o fujnë sosa? Ha? Fujnë sosa? O sosa hirë? Mënë rade folin 100 dolar. Ha? Karë më nusë ne? O se në ufo bëho? O ba sosa to më këti mënë rade ne? Mënë rade kalmë rade. Manu ne unë këta ne më sosa rade ne. Unë ka nusë? Mënë rade në nëjnë hëtë të kata. Manu ne bele laja rëlete, no bele nani nëja belete. Ha? Depois munari jomlo ne paslo. Munura di ni inanda kata sopti dia munura jodo ka. Lenta telemornian, telemori he novida des fom bai tabo tsira. Ativa esim, no transforma digital ho telemor 4G plus agora. Itabotsira usa esim agora atu numero telefone telemornian horisenti esim ni furak no conveniencia tamba esim lori beneficio barak ba utilizador sira. Beneficio usa esim, ok. Esim moderno no digital liu tamba nian udar aplikasaun date no instala iha telefone. Tuirmai, esim la bele lakon tamba nian la osim kar fiziku. Tamba nia aplikasaun date tuir fali maitan esim labele app nune ha menos gastu osan atu sosa sim card dala barak tandet sim card tohar ka at esim mos bele usa sim rua ho telefone iPhone no ikus liu bain hira halo viazen ba estrangeru itabotsira la precisa sosa sim card operador seluk hein date muda rede ba operador lokal.